Qysh mërë, s'po vjen marrë, gruje martu me lujt bisht. Po e di ti që më pëlqen bashkë që ki parfum. Shkova të ndugoj, edhe i thash edhe gru, thash parfimi më të mirë për një femën, ma dha qëto. Edhe kartolina ke shumë e mirë. E mirë, me të Altera e ku marrë. Po, vallaj. Edhe shkrimin shumë të mirë e kisha. Pa e shkrimin. Pa sharo pse të shkruan. Be! Se majmun ma prishe punën me Jamesin. Se ti mu pëlqesh. Qo, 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 qo. Ja pa shajrin, prej sot jam femna jote. Ja, s'muj, unë jam i feju. Unë tash edhe pak martona, nuk bon, pa shoh me bo më mnien ver hoxha ro. Ani, s'ka lidhje, e mojna sekret. S'muj maj mu malloni dele upi, jo, pjeru i dy femna. S'ka shans, pa shoh s'muj. Ti ja? Ti dreqin e din ku bon vo. Digimon, po të thom une nuk muj, pa shoh i maj dy femna. Unë po të thom, prej sotit, jam femna jote edhe qaq, që shki dit me mi prish punt me Jamesin, që ashtu din edhe me në majtë të dyjave. Okej.